Da, sunt, ești ascuiet de pe-ați direct. Ore, băi, bă, să-ți vreți ziua, te cuiem și uite, pe vreți. Te haide prea îmi vreau, mă plec, mi-e să ia strâmb. A e pe mână, a e pe mână. O ia, mă plec. Haide, mă merg în goi, bra. Bă, tu da... Haide, bra, că te-am arunc goi, tu. Te-a pus coi în goi, eu plec. E, poate, e natura... E, răb spie, mă mut sine și umi, bă. Te răb... Te haide, bra, mă plec. Te îmi faci gură, te ne să ia și scoata, strâmb. Haide, în Cipri. Haide, în Cipri. Să bani luate cât mă vor. Cam se ne bă, bla, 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 cât palire. Te ne să ia, stil, mă, rețit, uite, haide, și prietă, acolo, tu. Ti ai e pe mână. Un eu am plecat, haide și prieta ta căi. Ti e pe un moment manizion cu compătar în liană, cum mă... Oie! Silec! Oie! Silec! Oie! Silec! E fa fui cu... O ce pe ea și ea tare un pil cu încoase, ea cum șcărdă de motră, pe ce fai uicu că cu pilul ne motră, a uicu că o am nucă, o... Uuuu, legem! A popioas în boș, mă, tărălat! Uuuu! Ia mota și sa barbanie, mă, răpune să nu fie cu barban. Se ban, se ban, te degenerul, mă, bor, te ducăși o, o, o fiură degenerul, mă. Ulegen. Am cu tot. Ideea și asta serioasă, ti. Ti, o, o, piciorul. Să nu mai simt mă. Eu am așa vas, unul la altă pac, ta și sunt galar. Bă, ta și bă, congne o ne an galar. Cui am să fiu mai plac. Bă, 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 bă. E, să ai dezineru, mie să rezești mai plac. E, sunt njeri maru, dă tu. O kalama. Ani e prișul. Ghisilec, au! Ani e prișul, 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 ghisilec, au! Apă în gen mă bursă, apă în gen mă bursă! Aie fucking pussy, aie fucking pussy foarte, are din tachimul peste vreoara. Ce-a vrut tine, măre? Răpt că mă toar mes lionit, că met, dermun, emet. Așa, așa, așa. O fi gumea și toată ciuchesc ochi, și tot. Bă, bra, mă toată rubă, tânde. Nu ne motrë t'njëf mu mirë gushem, a njëf mu gushem ajo. Nu ne motrë t'njëf se e di se e legen, e shkërdhate, e dezineruem, e jen njeri i maruem, e jen njeri pa pik lidhe, veç ka falzoti mi baran të uks. Ma e menë që ka me t'bon t'is. O, kaj moshkull, o bolle. O, kaj pil, ka me t'bon t'is, të t'baj t'is. Dis t'lek t'peti, Gjonis Viba shumë shpet, dis t'lek t'peti. I këmore pa qa disit. Ej, nuk kem disirat ti o plak, se s'ke e brot me mdisirat ti muaj, o trashanik. O kare, o lape, tak pus shafen, o kare. O që më të parin? Ta baj mazi se ta helikopteri. Ta baj mazi se helikopteri, rëpte edhe kom me degeneru, kom me ta prish një atë ftyr, shantu me s'je ke. E, e kështë më sotë, kom me ta prish një atë ftyr. Rëp më s'kom me dezineru, me ta flis një atë tyre, me dezineru në sytë botë, kom me ban kamer, o plak. Kom me dezineru në sytë botë, mërë, o legen. O vigu, a njef mungu gjama jo? Po, kush jeti mërë, si as kush mërë plak, qa kush jeti? Zero jeti, zero minus zero. A du da përme një emër, s'ta që tjek bitë fik. Po, qarë emnit mërë plak, ti s'ki emër mërë plak. A njef antin pjetrin. O, pfu... U një të ftyrë të zinëro me si e këmë përbohë mërë plak, ty një aty me ato në nërë atë përbohë. Uuuu! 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 Këto shprejnë të paglajfë, ma uuuu, legen! Se nuk e këmë thonë këtë ato paglajfë, kujdes, ha? Mim, cu diska, të do thonë paglajfë. Qa do me thonë paglajfë? Ma shpego, unë të të fanë Instagram, nisi ti që do me thonë paglajfë. Jo, është anglisht, është anglisht. Ti t'i në shqip mërë plak me full, vëti më sëndim qanë sa glajf. Zara, më së mërë me zara të rano plak, se jem rapa. O piqyruk. O piqyruk i vogën. O, i degeneruam, o njeri pali. O, i pali zotin në baran të uks. Po pëse, pëse, ti një të kanë, zara moti a vjen në Shqipni dhët. Po. Ti rëpë së djenë, aske shante, aske... Asë në për andra nuk e shëfë, me i pa Shqipnin ma. Am dhe të këtek? Po ti për të ma unë zë të këtek, u të këtek këm me të arën lënë, mërë, plak, këm me të degeneru, pra të zë. Si dhe më mbra, me së dhe më angulli shpikë?
O zguli thikën po të përdonoj më rapë, o legen, o qëmë tu, mo qëtë të mutë. A ke pa video ku ke dalë që të shi pjë dhe ke fot një pjë këtu edhe... O kom me ba video të uqin në bëth ty, o shkërdat, kom me ba video në tjetë të uqin ty në bëth. A te e bje tjesh pederas? Jo, pederas një bje se uqin në bëth. O pederas. O legen, o pishur, disi lak. E ta bo një muzi. O barbon. E ta një prishme. Imagina me ka merë është mërë plak. A një e lodhen. Imagina ku e ullë vetën ti. O legen, o i degeneruëm. U flasë për qetin tonë ti më përmen. Ujkun e kajt, ja shi sharë ofte ti më pillat, ja ku ka të zdi dhe komu me ta. O më trek. Auuu. U dektora, u! A, sa barbonijet dhe tu, më timo, më majnë, këm qa ka planetit tu. O vaj kajs, o bjusqyrë, o legjet për dëgjit, o bjusqyrë, o petra, o shkërdo. A, ajde në Shqipni, mërë, burë dhe serë, unë e bojmë video dhe tu ta përdonua një atë fëtyrë qëmë tu, mërë. Me të bojmë video, ku ke përdonua një një tjetëri? Rëpë të shpizë më s'kom me të degeneru, kom me ta shëmtu një të tyrë ma zise e ke. A disa të bëjnë e këtë tëjpë? Asën ko bërë s'ke mu bëma, rëpë. Ta presi të fytë su. Po qa pret ti mërë, më preskarit, o legen, o fëtyrë. Afrej pa të veshën, afrej të veshën sa mi fjallë. Na, të afrej të kari, mi afrej, mi afrej kari. Afrej të? Ta pusën bëth, o legen muti, po qa e mërë të del aty si tu i bë. O, sa i degeneruëm, o... Dik tek për tek, dik tek për tek. Po ti për të malin, zë tek për tek e pa shanje këtë natë ku të dush edhe në lija në komentare, se ti në shqitni s'ke shanë të erë. Qiko të bëjmë mision, të bëjmë mision, nëse ti e që... Po s'ke që a bëjmë mërë, se ti e i degeneruëm, a se ku pëmë të e sa mërë pa i e mërë plak, ti e në zerët, betuëm. I e njeri ma këtë në planet mërë botë. Ti ke rrë aty dhe ke met aty o plak, ti s'ke shanë me dolë manej. Ti ke met në Instagram dhe tu ka dhe ora rinjot Instagram. E je njeri virtual, ati që të tëtë me keni virtual o plak. I njohur. Kaj, për qatë njohur i këti ti e në kargon rrugës, o plegenit, o i desinëruëm. Tu vërë aftora, Olek, du bëjmë një gjohë. Fëllë sirëm, ava, mura. Na, korin tëmë. Asoj, ajde. Otë kisha tu, otë pashtë, otë me pashtë tu qa bajnë ty, otë betonë si as njeri, as nuk shqitesh për njeri ma aftat. O fmiaq, sa fmi i e o. Shiko, fare flasëm si njëzë, në rralë, avash, mos për ti, flasëm një pari, avash, flasëm si njëzë, pëse të bojmë, Fol pra, të më shabe karin, flasëm avash, fol pra, fol qa keme thonë, o. Shiko, nëse e ma vetën për pjevnane, mi shqit mush drejt 10.000 lek, unë të të falë Instagramin ty. Qa të bajun? Në zirë 10.000 lek, për i shqepit të më shërë. Po se më kala ma rruga shko plak. Ha, në gjire 10.000 lek, shte shpish gjire. Po ik mërë, o barboni. Ik mërë i degeneruëm, po kurë, ja, ja, gjë pa tërzija. O pa buks. Hajde të bëjmë bro, cili për zirë ma shumë, ja i sekund. Ja ti bobit, si shta kjo afer i ki. Jam t'i ndzhu. A, ti dha këtë lek, tas jam... Gajtë si të ndëtë, si dha të komë në gjepë, më bëne me dalë prej vetës, o legen një desineruëm, o njeri, o rëti maruëm, o qatë të mu ty, po nda euro, e ty... O ty të hapi kryet me qënë klepe, mërë, o barbon, me tra me qënë klepe, të hapi kryet, legen mutit. Aftora, legen, barbon rrugash. Sakat, ku jem suatin, që të rrëm. Hajde, po, na, qip po së nga po me lek, shu o plak, na. Kështu ku me ta po me lek, buf, ku me ta po me lek, buf. Po, sa pjo, po. Kriqurok, se që jam tipi jo të, o, buf, buf, mjarë. Si ti 5 eurë shindi, djeraj 5 eurë është,
Lägen motit. Jag do të zjerë 30 euro tash, ja të hapë kasafortën. Zjerë, karin tem, zjerë. Për të hapë kasafortën, ti zjerë me topa le këtu, për të kërë atë shilëcit. Kasafortën e kajtë, ka ma e legen mutit, përbën, qarë kasafortën e kërë. Prit, pra, prit. O legen, mësëm zjerë të ramo këshu që... Ja të zjerë kasafortën, këtë bish. Ja të hapë. Ha, karin tem, e këtën. Prit, prit, prit. Prit, prit, prit. Ja u hapë. Kjeve. Kjeve. Shef, po ti njës vjerësi e të gjithëm. Ja shë sa i marua mi e më e plak. O na, ti e njështu shi. O! O, rup kët! Ka njës vjerëki e pratë zët. O! O, pra zëtë cënç. A ke për kofë njësër me dollë. Në nështë për njësër për kofë të në. Ej, o rëpkot, o njeri po lidhje. Ik more barë bën rruga, shi ma zino ku ke përfunu o plak, në pasë të shumëta. Në thimu, në thimu ku kundre hënti nga 50 cent, shi ha, ma thimu. Ha, njësë këtë si tjo është me vdekë, vaj këtë, këtë si 50 cent që je. Këve. Po ti për zotin si ke jasë 50 cent njerë. Ti e mo ke se me kanë 50 cent, ti e mo si. O njeri po lidhje, o që të rëmdo këtë. Oh, barbon, oh. Sa më ka e po dele ban Europë, se po dele një shem të nane degenerëme ta prisha të tyrë kese. Qiga, se të prove lek me nane modër me bom e ma në telefon që të shku i vënë të se regut ka atë ka si në bjëtët, ka si të një klysh për bjëtë. Në shpi se, ti ashe, ko përmen, ashe si e flisë e lëgojnë tane, po ti e flisë në legenë. Ti lëgojnë e flisënë, me bërë. O, më në shkojnë, o. O rëmbythje, o rëmbythje. O, barbon, o legend. Po ti hajde more, hajde more ftyre dhe të nërume, hajde në Shqipëri, dhe pos të aprishat ftyre të shëmë tu me shi. O rëpkot, o fmiat. Ti si më padojnë prej këshytrat, më vëllat, ti njerë javë. Rat Lodermana. Na kajnë tem. Na kajnë tem bëhtane. Vëm, kajnë tem bëhtane, legend. Si bananit, kjo si kanit. O, barbon, po mi, pëse se më thot diqka, a kje bëht me arën Shqip njo, plak, tam zdoj muala e tja ti s'jelon, e le shofim ku shë mëriti. A kje bëht me arën Shqip njo? O ti, ti e kje bëht e me dzirën se ma formore, bolje, se nuk kje bëht e me... Me minuta, kreti fjesht, një telefonat, kështë bari hana, ku jemi i zemër, të shjeht hana. Lekes. Të shi dele, lopë e rej, në gëtër hamë, në bëhtë ashti, lek pletin, të shi bëhtë, në rrugë e në përstritë. O barbën, o i dezineruëm, o i më fëtë, si më frëmë. Aaaa, me vdekë, si më frëmë. Sa këtë i e më rëpë? E, po dhe këto më burë, si e kujtojnë si nga të uzatë sakë. E, serizisht, suksese për kongën, se për të mojnë zëtë e ke bojnë najzëtore. Bro, se zë e martrujtë, sotë. Për të mojnë zëtë, bro, bët kjoftë, edhe sincerisht e ke cjo. Bro, se zë e ma, po këto më burë, si kujtojnë si nga të uzatë sakë. O në zendo! E, ishte pa pa me farë kjo plak betë. Super lojë, burë, super lojë, këna thira kore, 14.000. Rëf të këna të zëneruat. O, e një lanë, o, e një lanë. Në gëndi e primën më bërë. Në gëndi e primën më bërë. Au! Ej! A, zemë. Se e zishtë jej të zëneruat, më plakë. Jej, më bësë që më rëpë. Ej, imagino, plakë 14.000, 15.000. Si plasin shqiptarë me po aferje, plagosje, kanosje, vrasjo, plakë. Ja, nani në bërë, në rëmë shpje. Ej, serizisht. O, thashtë se s'po më del me ftyro, plakë, se atërem ka një ka të degenerisht. E, po super plakë në lali, a? Ej, shumë e bukur, konga, serizisht, urej shumë suksese. Rosh, zema, shumë fajmë dhe, që të bëti, të bë muzikën ajo.
Po, për zotin edhe bile me qunat jam kërit këtu. E, po, po, me dojnë, mërvesh muë. Seriosisht, betohëm, nëse s'ko me thyrë rëkurë, pasha një këtë notë, ashtë e me sinceritet. Edhe ka mu të rëndit komplet Kosovë Shqipëri. Moja men këtë gjanë. Ka nga jote. Ka me linda mërinë. Rofë këtë gjenti. Betohem, betohem, si ka me dëllë diçka komplet e papritëm, pasha të mollin zëtë nëse s'ka me thyrë rekorde, rekorde. Bo, ne këtë nejë freestyle dhe fjolekat. E, në gjëllajnë tashi, unë e kisha dojë sincerisht në hjel në një dit. Pa që e hola sëtë, në hjel kongë për një dit. Pa hola, bo, si këtë për këto do të burë. Po pëse e hola sëtë o plakë? Pëse se hola të përëndën pakëtën? Se ka ma u gjenë të plakë?